E sa bëra më sa prapë edhe më në video atë mi kthehemi, të dashur, mirë se erdhët edhe më në video tjetër. Nëse doni me pa më shumë video si që kjo, bëni like më në rani. Keni 5 sekonda me bë like. Një deri te kreator bas, nëse keni bë like edhe subscribe, mirë se erdhët në Summer Family. Për momentin unë e kam rrym, ama kam gjithë fazë rrym. Çaj bje kjo, i bje se ky shtekeri këtu më punon edhe çaj shtekeri janë i mrape. Çaj shtekeri dritave dhe i nxemjes nuk është të më punu edhe për momentin jëm të nërth. Po kjo nuk ka me mënol mu që unë e mos me bo video daily. Sëmbera, sot e kena një mod shumë thjesht. Nëse doni prap me pa që si moda në Minecraft, e kisha lut me ma bo like me një rani. Sot, qysh po muni me po, jena të lu Steal a Brainrot në Minecraft. Edhe unë e këtu për momentin, sëmbera, i kom bo 2.1 milion pare, brut. Këshyrë, tash vi këtu, Bob. Jo, ane, ku për shkon? Knena, të kom ble unë e ty. Hec kne. Hec klej. Qa u prish modi tash, po get nashta që i kom përdor qica, për qica Boneka ta. Ambalabu. Jo, boneka ambalabu, hajde ti me mu. Se mas jetuar? A, dhe ti duna me të marrë që shtu, a s'di pse o daj, nashta që kom përdor qica, janë të shku në vendin e gabum, bruda. Boneka Ambalabu. E kena edhe këtu sahur betin, miq të dashur, me që të mujna Boneka Ambalabu. mire e tjerë që janë të dashur me na i marrë brain rotat. Që këtu është baza e tjetër kujna, që anej është baza tjetër kujna, me thënë komplet mundët Boneka mi pas Ambalabu. 6 lojtar. Edhe daj shumë jam tini këta. Boneka Ambalabu bubu. Boneka Ambalabu bubu. U kryash, mirë, tash nuk keni. Edhe këtu që shpëmuni me pa i kom ca brain rota, normal këto i kom bo me qica unë. Edhe ja bojna që shtu money grab me qëtë qont, ose me qëtë bag mujna marrë, bam, mi marrë paret, që për momentin që shpëmuni me pa, bam, paret po na shton 47, bruda, mashallah, tash 58, bruda, tash Brr. 66, este pa tipu, po pra, Boneka mujna mi bleket Ambalabu. këta, edhe këtu po ashtu e kena për me mshel bazën. Ah, diçka ka ndodh, bro. E kam prish modin, po get. Hajde të marrëm këto. Qa kom bo, daj? Pse e kam prish modin? Si jam të marrë vesh. Ambalabu. Si jam të marrë vesh, veç një sekond. E këtu Boneka Ambalabu. ku janë të shku, bruda, brain rotat? Po pra, jena në Minecraft edhe në të lujtë Steal a Brainrot. Oh, sen s'paska. Pret, bashë të më interesu, kur hin këtu që ndodh? Hajde? Hajde? Ah, po gjec janë të hide i që aty. Po do. Ah, këtu po zhdukën diku. Ah, tash na sëmbera e gjejmë se qa ka për. S'ka kur gjë për funi, doj. E që shë të funksionu kjo? S'ka sen për funi, josh. Interesante, qysh po funksionon, bruda, ku po zhduken brain rotat, ku janë të shku? Po pra, jena në Minecraft, brut, edhe mujna me lu brain rot. Steal a Brain Rot, unë normal jam vetë për momentin, edhe nuk ka shumë brain rota Boneka Ambalabu. që mujna me bë grind, për shembull me thonë. Për që ato që për momentin i bona 67 milion, bruda, që ko me bo ma tepër, brut, hajde, që ko me bo ma tepër që tu, brut. E tash sëmbera, unë po du m'ja bo qështu, game mode, Ananita Dolfinita. Creative, muni me pa që kom përdor por dhe qica, Brr. edhe që ku janë, Patipum. veç një sekund, a mujna këto me ndreq, bruda? Mu është të më interesu, a muj me ndreq këto, që ashtu brain rot console, të hekëm këto, qështu, edhe qështu, edhe nashta tash game mode, survival, hajde qështu, edhe qështu. Sëmpera, kjo duhet më mshel, po s'po di pse s'po mshelet. Veç pak. Game mode creative prap, të shofëm. Brut, s'ka sen për funi, ani qysh janë të funksionu këto sene, s'jam t'i marrë vesh. Nuk jam programer, a mon që e di, do të me pas diçka për funi. Stevio, që të mdo këtë e kam? Po, këtë e pasna. I'm Steve! Boneka Ambalabu. Kon se kena pa, bëne kena mbalabu e kena pa, këto mdo këtë se kena pa. Trallallero trallallà. Pum. Tralalelo, tralala, bruda, parameno, tralalelo, tralala në këto, në Minecraft, bruda. Edhe interesant ngjyra ndryshe ndryshe paska, brut, nuk janë krejt njëjtë. Aj, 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 aj. Qa peshe? Liri li lari la. Nisan më është të më interesu, bro, veç pak, sa të fort mujnë me kon këta brain rotat, bro. Ku me luftu me këta, veç një sekund, ku ka naj vend, për shembull, të hap, bruda, bashë të më interesu, a janë hiq të fort, a jo? S'ka vend hapt, po veni ma i hapt më do këtë këtu koka. Veç një sekund, të shofëm, tun, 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 sa huri, brut, sa është i fort. Aha, save hotbar, save hotbar, ah, pas na nevoj me kliku në diçka ne, po shnosh. Pas na prish një me diçka unë këtu në loj. Këtë këto i kanë drejt Minecraft kështu. Oh, po qartë, bro. Të kjo update i ri, hala update-in e ri, brut, nuk e kom pa, nuk di qa ka, qa s'ka, brut. Seriozisht nuk di kur gjo qa ka, qa s'ka, do na me këshu njëherë që të update-in, bruda, e tona me luk si lojna unë, po s'di pse, u tek doj me luk kështu, veç pak. Time set date ja bëjna që ashtu, të bëjmë dit edhe game mode, survival pe bëjmë, pe Tung qesëm tung këtu. Tung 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 sahur. A lufton ky me mu? Sa ka HP? S'pas ka shumë HP, me 4 hita pe mujtshëm. Ku jo shumë të menu që ka me luftu me brain rota. Ideja e që ti modit, brut, është të më pëlqy, po nisan që s'po më pëlqen, shembull, këta brain rotat, brut, nuk mujnë me luftu, apo? Atëra qa mujnë me bo këta brain rotat, brut? As me luftu, as kushot, pak të ti kishin bo me luftu, a din me luftu me brain rota, shumë qartë i shkon. Që, ajtë të testojmë, Trulli mero trulli ky me sa hita dek, Boneka ambalabu. Ky pak ma i fort koka. Hajde, boneka ambala bubu. Trulli mero trulli cina. Ha, ti myt keq. Ha, ha. Amo, qysh i kanë bo që kaq njëjt, bruda, për shembull që to, brut? How did they do it, brut? Që edhe skinat ndryshëm, shumë fort, bruda. Shumë ekstrem fort. Keq mu, për shembull, që Mo, e prisha brain rotin. E prisha stila brain rotin, brut. S'ko money back. Ah, GG's, GG's. E prisha lojën kejt. Veç një sekundë, unë tash e kopjoj, brut, pe këtushit. Aha, brain rot door. Edhe brain rot, a peshe do me thonë unë e muj me bo brain rot dorin. Hajde, qysh dul ky doj, mi shtini jetët, si loj horror. Oh, pe qa ne ishte tash janë të dalë. Oh, interesant, brut, koka, veç pak, e qa, brut, Brr. Este pati pum. Veç një sekund, e kom një ide, qa për shembull nëse e qesu në këtu, veç një sekund, që këtu, që aty, edhe tash, shkoj fiks që të, bruda, e qesu edhe një këtu, qa bo tash, a dalin nuj këta, prit, më do këta ne, që, janë të dola dhe se janë të shku nuj, hajde, hajde nuj, ta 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 sahur, që nuj o të shku, brut. Veç një sekund. Ja bojna qështu një ven, na shtam njekin tash. Boneka ambalabu. Ja, a nuk janë të njek, brut. A mdo këtu glitchirat janë të shku të nalt. Për tash e testoj, brut. Tash kena me testu, kena me ndreq, bruda. Prit. Qështu? Që? Të shket këne janë të shku, what, brut? Qa të ndodh? Veç pak, që tu të prishëm. Qashtu? Edhe kënina, bam. Edhe tash e kena veç anej. Hajde. Brain rotat kanë ardhë në deti, bruda. Po pse s'janë të shku drejt, brut, më kopën? O, jo, tash janë të shku. Po interesant, bruda. Po interesant, brut, këshyrni. Tillë brain, këto, brain rotat jena. Po më shko nuj, shko drejt. Oh, pse po zhdukën anej? Shumë random, bruda, shumë random. Këta po dojnë me shku nalt, këta me ardhë poshtë, bruda. E kam glitchirat kejt lojen. A më interesant. Shumë mod interesant koka. S'po them jo, amo dyqysh më do këtë që ky kreatore që është i Brazilit e pas kalon mas dore që të modin. Ideja është e fort, po modi nuk është i bëm edhe qaq mirë. Kështu që. Po pra, sot të bonëm një mod review në Minecraft. Nëse doni me pa ma shumë mod reviewja, kallzomni poshtë në komente edhe mujna mi bo. Uuuu, ky fort koka. Mujna mi bo edhe moda tjerë review. Far mod doni, kallzomni edhe unë vi me. Bananita dolfinita. Bananita dolfinita. Po pra, vi me video tjera, me ma shumë, jo brain rot, po me ma shumë modsa në Minecraft. Kështu që po së mbera, faleminderit shumë që keni pa qëtë video, mos me bo like, share, subscribe, follow në Instagram, Ademi Kne, ju dua shumë së mbera, shifemi me në video tjetër edhe, bye bye!